Të pastroj kot. Po pra, po, po ky inxhinieri i dytë tha do raportojmë në bashki. Ore le sa ja djaliri ai, ai se di e ka çao se ai do të justifikojë punën se do të paguhen atë punëtor. Po. Se si paguhen për xhepi ai. Po, po, ai nuk ka faj. Tani ai çfarë do të ngelet prap. E kuptoj. Sa banor bëhen këtu babe? Po gjithë gjithë ato janë. E gjithë sa janë sa dush. I keni mat familjet sa mund të jenë? Ah, me detalli zi, po na s'kemi ton na kanë iket. Mbi 500 familje në që preken nga kjo rruga dhe këto kanalizime. Edhe nga ky kanali më fare. Po ky është ujërave të zeza dhe ky? Po bre, kanali më thema e Lana është si bel na. Ne çeku tu me torinët. As kosha as send. Po pra kishin lënë një katër kosha atje në fillim. Po, po këtu këne jo. Këtu jo, ë? Këtu hudhëm këne nuk e di. Ti pagun taksën. Faleminderit babe. Urojmë, urojmë, ça do i thush, ça do i thush kryeministrit po ta kishe përballë? Kryeministrit do i thoshim se shta, urgjent të bahen këto kanale. E kupton, nuk kemi një sen, ta thënë më seriozisht. Këtë si ishe shta, anë thjesht, këtë. Nuk kemi as me PD-n, as me PS. Popull. Jemi popull, do na drejtat tona, po, ujtin e sollën, që ujë kati, sa është ujë, ai, po, lajmë pak të në vers.